Procesi integrimit evropian ka qenë kryefjala e çdo qeverie për gjatë 25 viteve të fundit, por shumë pak është bërë për përmbushjen e këtij objektivi. Pas marrjes së statusit kandidat, Shqipëria synon çeljen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Reforma në drejtësi dhe ajo zgjedhore janë dy çështjet kryesore nga të cilat përcaktohet hapi i radhës drejt familjes evropiane. Presioni faktori ndërkombëtar, kryesisht i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, ka vënë në lëvizje klasën politike shqiptare për të ndërmarrë disa reforma të rëndësishme, nisur që nga miratimi i ligjit për dekriminalizimin e zyrtarëve publik, reformën e drejtësisë së bashku me ngritjen e byrosë së hetimit dhe nisjen e diskutimeve mbi reformën zgjedhore. Sipas kryetares së Këshillit të Integrimit Majlinda Bregu, këto reforma duhet të shoqëroheshin nga një strategji e mirë përcaktuar për t'i paraprirë çeljes së negociatave. Merrni me seriozitet përgatitjen e një strategjie apo të një dokumenti zyrtar para çeljes së negociatave. Sot ne duhet kishim listën e negociatorve, sot ne duhet kishim nisur procesin e trajnimit të tyre, sot ne duhet kishim gati prioritetet kombëtare me çfarë do të hym nesër në procesin e hapjes së negociatave. Pavarësisht atmosferës në Bashkimin Evropian, pavarësisht skepticizmit, pavarësisht teknikaliteteve dhe burokracisë, pavarësisht mungesës së dinamikës në Bashkimin Evropian, detyrimet tona nuk bëhen dot vetëm duke thënë se nuk është në vëmendjen e tyre zgjerimi. Nga ana tjetër, ministra e Integrimit Evropian thekson se dalja me një dokument strategjik do të ishte mungesë pjekurie nga ana e Shqipërisë dhe një presion ndaj Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave. Nuk është shumë e maturuar nga ana jonë nëse ky dokument do të bëhej publik në këto momente që flasim, sepse do duke edhe si një presion i hapur ndaj vendeve anëtare, të cilat ende presin një rekomandim nga Komisioni Evropian për hapjen e negociatave dhe jo më ne të marrim hapat më të shëm duke bërë një strategji të mirëfillt për antarësim. Deputeti i Partisë Socialiste dhe njëherë antar i Këshillit të Integrimit Evropian Taulan Balla propozoi që kuvendit i dërgohet një projekt rezolut për antarësimin e Shqipërisë në Union në mënyrë që të dilet me një dokument të qartë mbi këtë proces. Ky këshill, për shkak të mënyrës se si është formatuar, ti propozoi kuvendit Shqipëris një projekt rezolut, ku të përfshien dhe rekomandimet që parashtroi kryetarja e këshillit kombëtar të integrimit, pra për gjithë agendën e hapave konkret që ne duhet ndërmarrim. Realizimi i reformës në drejtësi përfshir ngritjen e byrosë së hetimit, zbatimi i ligjit për dekriminalizimin dhe kryerja e reformës zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE-Odirit për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, janë kushtet themelore për çeljen e negociatave dhe për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian.